besime. Shumë premtime, pak ndryshime. Mjaft me rrejna, mjaft me mashtrime. Shumë premtime, pa ndryshime. Rrugët flasin, nuk vlen zemërimi. Po vjen koha me dal në dritë realiteti. Mjaft me rrejna, mjaft me fjalë. Shumë kanë prit, tash po del halli. Kur populli çohet, dridhet çdo mur, se durimi s'është i pa fund kur. Në mëngjes zgjohem, njëjti lajm, të njëjtat fjalë që dëgjoj çdo muaj, të njëjtat fytyra në ekran buzëqeshin, ndërsa njerëzit me hallet e tyre ndeshen. Kafenet plot me analiza të kota, të gjithë ekspert për fatet e botës. Po kur vjen puna për jetën reale, shumë ëndra mbeten pa dalje. Çmime ngjiten si raketa në qiell, rrogat ecin ngadalë si kërmill. Dikush numeron milionat në vilë, dikush numeron qindarkat për bukën e ditë. Mjaft me rrejna, mjaft me mashtrime. Shumë premtime, pak ndryshime. Rrugët flasin, nuk vlen zemërimi. Po vjen koha me dal në dritë realiteti. Mjaft me rrejna, mjaft me fjalë. Shumë kanë prit, tash po del halli. Kur populli flet, dridhet çdo mur, se durimi s'është i pa fund kur. Basat bien si tërmet në asfalt, zërat bashkojnë, sheshi bëhet i gjallë. Nuk ka nevoj për superhero me maskë, kur populli vet ngrihet në këmbë bashkë. Tym e sirena në horizont, shpresa ende refuzon të hum, sepse historia e ka treguar gjithmonë që çdo brez kërkon një të ardhme më të mirë. Mikrofoni im nuk është armë, është zëri atyre që duan me fol hapur. E sa herë e vërteta mundohet të dal, dikush përpiqet me mbulu me fjalë. Nuk kërkojmë përralla, nuk kërkojmë mrekulli, veç një rrugë ku puna të ketë më shumë vlerë se mashtrimi. Mjaft me rrejna, mjaft me mashtrime. Koha kërkon veprime, jo arsyetime. Nga veriu në jug dëgjohet një zë që kërkon të ardhmen që meriton çdo njeri. Mjaft me rrejna, mjaft me mashtrime. Kur zëri i njerëzve bëhet jehonë, asnjë mund mbetet për gjithmonë në kohë.